Po me gomarin, që keti si qënje? Pse e thua këtë, s'kam gjë. Ose të pëlqen, ose s'të pëlqen. Ose urren, ose e do. Nga i zirni këto, se kuptoj. Nga një poezi, pra. Po, ajo është poezi shumë e bukur. Që je gomar, kjo është diçka që duket. Dhe gjo. E di pse të pyeta, sepse është bërë një video viral e Adi Krasës, që është rikthyer, ku ai të pyet, ku t'ja dedikuar këtë poezi, edhe ti thua një miku tim, Edi Ramës. Dhe tani, e ardhur në kohë... Kjo poezi është shkruar për një njeri të asaj kohe. Po pra, këtë po theme, pas shumë vitesh... Për një njeri që nuk përfaqësonte sistemin. Sepse kjo është një super ngarkesë, edhe sigurisht, po e ngarkove shumë, ai hedh vicklën pastaj, ai që përmendë ti. Unë po flas për atë një njeri që kam njohur, që ishte super sensibël, që kishte një intuit dhe një largpamësi, flasim për marrëdhënie njerëzore, jo në nivel sistemi, flasim për të vogla, që kishte shumë admirim për poezinë time, një krijesë mjaft e bukur dhe e pëlqyeshme nga gjitha femrat e kohës. Pra, atë poezi dhe në atë kohë, dhe ja kam lexuar dhe ai ka thënë që s'ke përshkruajtur ndonjëherë poezi më të bukur se kjo. A pse ja ke lexuar atëherë Edi Ramës poezinë? Ishim në një kontekst që ai e pa atë kur ishte në dorëshkrim. Dorëshkrim, para se të publikoj librin Delirium, po. I ka vlerësuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Këtu nuk do t'ja haj hakun. Me që ti ishe poetesh dhe ishte piktor, ti bëre një poezi. Pra, pathytimi. Edi Rama të bëri ndonjë pikturë? Ai më dha mua gjën më të mirë që mund t'i jepet një gruaj dhe një pikture. Më dha besimin. Më dha besimin për atë që unë po ndërtoja. Dhe në një mënyrë ose një tjetër, nuk më kërkoj asgjë për shpërblim.